Arbrush i dashur, gëzuar ditëlindjen. Shpresoj që në jetën tënde çdo ditë të jetë e mbushur me dashuri, me lumturi dhe me sa më shumë gëzime për ty. Tani nuk je më një djalë i vogël, por po rritesh, po bëhesh një djalosh i cili avash avash, do me thonë po bëhet më i bukur, më simpatik. Sa herë që të shikojmë, do me thënë, dukesh sikur po bëhesh gjithmonë edhe më i gjatë. Besoj që kur takohemi do të ma kesh kaluar, jam e sigurt për këtë. Shpresoj shumë që të kesh kaluar një ditëlindje sa më të gëzuar dhe kur t'i frysh qirinjtë e tortës, dëshirat dhe ëndrat që ke në zemër, shpresoj të të realizohen që të gjitha. Tani vërtet nuk je më një fëmijë i vogël, por unë sot kam zgjedhur një klip me fotot kur ti ke qenë bebe, sepse pavarësisht se ti po rritesh, unë të mbaj mend akoma kur ke qenë i vogël dhe të mbaja në krah me gjithë dashurinë e botës. Shpresoj që të jesh mirë, ti bashkë me Drinin, të dy së bashku pranë njëri tjetrit, të jeni të gëzuar dhe ta dini sa shumë ju duam me gjithë shpirt dhe shpresojmë që të jeni mirë dhe ju mendojmë në çdo moment të ditës. Të dua shumë edhe ty, Arbër, edhe ty, Drin. Ju përqafoj nga larg.